Përsa tashmë është autori konsoliduar, vërtet edhe ka edhe luksin të shkruaj dhe të flasi për tema nga më të çuditshmet që i ka dhe pasion edhe i zgjedh. Megjithse, siç e thot ai, i përshkruajnë të gjitha pothuajse të gjithë librat e tij dhe mendoj që jam dakord, por kanë këtë temën e përbashkët të mundësive të dyta, të shanseve të dyta. Çfarë ose si mund ta bëjmë veten të përjetojmë edhe një herë ose të rifillojmë edhe një herë, të japim vetes një mundësi dytë mbas një dështimi, një tragedi, një drame, mund të ndodhen shumë gjëra. Po është pak dramatike në fakt kur atëherë kur mbrin deri aty deri në buzë të suksesit, por nuk arrin dot ta prekësh atë mendim. Faktikisht sukses është po ta mendosh, të arrish deri në atë pikë. Po, ja, njerëz që mendojnë se ty na duhen. Edhe sukses apo jo. Pra, Klajdi është nga ata njerëz që është gotën gjysmë plot. Unë shoh gjithmonë gjysmë plot faktikisht. Pikërisht për këtë po themi. Ke ja ke cinikët që thon, fitoria është një variabël me dy vlera, 0 ose 1, nuk ka vlerë në mes, o fitove ose humbe, dhe normalisht gjithë qasja ndaj librit niset me këtë, pra ti, a i shkreti vërtet mas qindra personave, kandidatve, betën dy, dhe për një hiç mos gjë, fiton Daniel Radcliffe, bëhet miti, figura historike jashtëzakonshme që u bë, jeta e këtij tjetrit vazhdoi njësoj, po çfarë do kishte, çfarë kishte më shumë Radcliffe, ishte vetëm fati që i ndau, ishte diçka tjetër, dhe çfarë impakti ka kjo fia e Perit që ndau Pon me Jon në jetën e këtij personit, si Martin Hill, se tash është emri i trilluar, po ta quaj me emrin e personazhit, çfarë impakti ka në jetën e personazhit dhe si do kishim reaguar, si ka reaguar ai, si do kishim reaguar secili nga ne, po të ishim në vendin e tij, secili nga ne ka qenë në një çast të jetës patjetër. Në një çast të jetës. Por ky dështim është kjo humbi është ekzemplare. Një, sepse është vërtet mundësi e jashtëzakonshme. Dy, sepse çdo çast të jetës tënde, masi ka kaluar humbja, masi e ke përjetuar humbjen, të kujton që ti mund kishe qenë ky, sepse Harry Potteri, mas filmit të parë, u bën 7 filma të tjerë, 6 filma të tjerë, librat, është një perandori merchandising, ke një park lojrash në atë, me thënë nuk besoj se ka njëri gjallë që nuk ka dëgjuar, nuk e ke dëgjuar të paktën, dhe kudo që shkon i bombarduar me këtë gjë, dhe gjatë gjithë kohës, i detyruar të jetosh me jetën tënde alternative. Ashtu, ty të përkujtohet. Mendoj unë që aftësia jashtëzakonshme e Fuenkinosit është që ta përshkruaj këtë dramë njerëzore, sepse është vërtet dramë me një lehtësi dhe Fjodora ka shumë njerëz sepse e njeh edhe e njeh dhe mënyrën se si ai shkruan, me një lehtësi, me një humor, me një komedi që e kthen këtë nga një dramë praktikisht në një komedi njerëzore dhe libri këtë mund ta them përfundon pozitivisht, pra pothuajse gjithë librat e tij kanë një fund pozitiv, ai luan pikërisht me këtë. Por mua më ka bërë shumë të reflektoj sepse është ka përveç të tjerave ka një temë jashtëzakonisht bashkohore. Sa na impakton neve perceptimi i suksesit të tjetrit në lumturinë tonë. Sepse në vetvete kjo është një kërkim i perfeksionizmit që shohim. Është perceptimi i perfeksionizmit të tjerëve që na bën dëm. Dhe pastaj këtu futet si ka ndryshuar jeta jonë me rrjetet sociale, se më përpara suksesi i tjetrit transmetohej, por në mënyrë në mënyra disa herë më pak agresive. Tani e ke gjatë gjithë kohës aty, ja gjatë gjithë kohës i ekspozuar, dhe është, çfarë ndodh aty në libër, është metaforë për atë që na ndodh të gjithëve ne në jetën tonë të përditshme. A mund të këshilohet edhe për fëmijët? Absolutisht po. Nuk ka asgjë që, domethënë nuk ka asgjë skandaloze në libër që do ta trondiste një fëmijë, nuk do thoja ndoshta 10 vjeç, po 12 e lart me siguri. Mua nis me një karakter fëmijë 10 vjeç. Që është 10 vjeç. Dhe ajo që pra thash, ajo që më pëlqeu është mënyra se si ky personazh vërtet e kushtozon veten, siç e kushtozoi secili nga ne, në mënyrë komplet inkoshente, me këtë gjën që i ndodhi. Ai nuk ishte ndryshe nga Daniel Radcliffe, nuk ishte aktruar kur, nuk ishte pasur kur aspirata të bëhej aktor, i ndodhë rastësisht kjo gjë, dhe tregohet në libër se si, ja ati cili punonte në industrinë e kinematografisë, thret në setin e ti, se s'kishte ku ta linte një dite, dhe aty
E sheh, ai që do ishte producent i atëshëm i Harry Potterit, thot prit se ky djali mund të jetë nga ftyra i ngjante dhe e fton në audicion. Pra ishte komplet rastësore. Kush histori e vërtet, e bazuar në histori të vërtet, apo është amënsuar dhe është marrë simbolika? Apo është e trilluar se si do ishte numri 2? Një pjesë është e trilluar, një pjesë është e vërtet. Atëherë që vërtet kanë mbetur dy veta në fund fare në audicion. Kjo është normal, kanë qenë dy në fund. Pjesën tjetër e ka dëgjuar vetë, jo, mund të kishin qenë 5, mund të kishin qenë 10 dhe është njëri që është jashtëzakonshëm dhe fiton ai. Ndërkohë që në libër rrëfehet që këta të dy ishin deri në çastet e fundit, kokë me kokë, kanë pasur shumë vështirë të ndajnë. Tani po ndiem keq me këtë përzgjedhje, në fund të drejtën. Pse? Se aktori është i vjeshtë zakonisht i mirë, patjetër që po, por në një audicion ku ka fëmijë dhe ti lë vetëm dy në fund, është pak e vimshme apo jo? Faktikisht vërtet nuk është zgjuar. Të trajton mund ta kishin zgjedhur në pesë. Të trajton në kinos. Po eksaktisht. Bravo. Kupton, kjo është gjëja se të gjithë mendojnë thon po gjithmonë ke një po, ke një dy, ke një tre. Jo, jo, këtu s'kishte 3 4 5. Të tjerët janë eliminuar, këtu ishin 4 2. Pra ka pas një hap deri ke trofeu, sa ka vendu. Dhe tregohet në libër se ata ishin super entuziast, mas ai i bëri provat e para, domethënë ai u ndje shumë mirë, dinte, ai filloi të identifikohej me Harry Potterin, me personazhin, me vuajtjet e tij.